Përshëndetje miq, mirë se erdhët në pyetjet e ditës. Ku të ftuar e kemi këngëtarin e mirënjohur Burim Demiri, i cili është pjesë e grupit Bitonia. Mirë se erdhët, Burim. Mirësi gjë. Burim, si jeni, si po kaloni këto ditë? Mirë, faleminderit. Duke pas parasysh rrethana pandemike, është një kohë që çdo mëngjes gëzohemi që jemi shëndetshëm dhe deri më tani jemi kështu. Mirë. Burim, si t'ju drejtohemi, si gastronom apo si këngëtar, muzikant? Tani karriera ime vazhdizohet pra që shumë vite edhe si këngëtar i rezident në grupi muzikor tashmë të famshëm në shtetin tonë në Kosovë e më gjerë. Grupi më i lezetshëm që ka pasur historia muzikës popullore, ndonë se mu ma do zama, është grupi muzikor Bitonia, që përbëhet nga 6 antarë dhe natyrisht në ndërvit e karriera ime vazhdizohet si stash me karrierën time dhe në gason ku prej vite shumë jam drejtor ekzekutiv në restorant Palet, po ashtu një nga restorantet më të famshme tani jo vetëm në Kosovë po edhe në Ballkan, kështu që sido që ndrejtohesh nuk ndihemi krye qoftë si këngëtar qoftë si gason. Janë të dyja që janë artë që jetojnë njëra me tjetërën dhe janë gjyntyrë të personalitetit të tjetërën. Nuk mund të ndajë natyrshëm nga vetë vetja. Por, që të dyja kanë specifikat e veta dhe të veçanta të kësaj. Që sa vite e përmendoj të që jeni gjatë të Resort Planeti? Që sa vite punoni këto? Po, unë në Resort Planeti kam filluar që nga viti 2006, njëherë si pianist, ku me herë të parë në Ana Moral dhe më gjerë kemi performu që e bëjmë ësë, muzikën në planet, muzikën live, por me një koncept të veçantë dhe më ndryshe, me piano. Dhe thot një standard që Evropa dhe bota e kanë bërë me shqipër, tek neve që nga viti 2006 nuk kemi ndonë asë në herë. Më vonë, natyrisht edhe resortet të tjera e kanë performuar dhe e kanë praktikuar një sistem të tjilë, por neve jemi ata që ndërë po e kemi bërë pa undalër asë një hedër nësë. Shumë mirë. Tash të kalojnë pak të pytjet për muzikën, si muzikant. Pa tjetër. Grupi Bitonia është themeluar nga ju, apo jeni i vetë një këngëtar që kemi performuar si grupë? Natyrisht neve jemi 6 shtantarë në grupi muzikën Bitonia, që jemi rezidentë në prej e të vini. Dhe natyrisht, kam pasë fatin që punoj me tre shokët e mi, që janë tre vlazën, Elhamio, Afrime dhe Armendi, ata janë vlazën nga Gjako dhe profesioni, po në ndërkohë jemi vlazruar edhe me tre, ne tjerë jemi tre shokë, unë Gzimi dhe Florioni, dhe thotë jemi dy kantarë në grupën Bitonia, Armendi dhe unë, dhe grupi muzikor Bitonia është themeluar me 23 mars të vitit 2005. Dhe që nga jo kohë, neve, shtetit tonë, kemi ofruar këngë, albume, programacionet tona të ndryshme në ndërvite, që kryesisht janë sezonale, pra se grupi muzikor Bitonia është i specializuar në organizimin e dasmave tona tradicionale, që janë jo të pakta në numër, që kemi realizuar dhe i kemi të përvetuara për vitet në vazhdim. Mund të themi se kemi arritur një nivel të lartë suksesi për muzikë. Si e ndjeni, si po e shijoni këtë sukses? Që them të drejten, ëndra tona, si çdo i ri në Kosovë, ëndra tona ishin ndonëse më modeste. Kur them modeste, në pikë pami që kohën të cilën kemi jetuar, pra 2005 dje që janë vetëm 5 vite pas luftës, nuk kanë qenë të leta të që ne të kemë okus ëndrash të ndrojmë shumë për jetën, por kanë qenë shumë modeste. E them këte me përgjësit plot në pikpamjën e asaj që neve nuk në vlejohet të ndronim që të mërmim pjesë në festivalin e Evropë e në Borë, për shkak se ishte pa mundër ti të keshë ndër të tila, por neve keshë vetëm një synim, tranzicionin e dasmës tradicionale me pikpamjën që neve sa të ofrojmë si grupra. Dhe veçanta e Bitonijës është se dasmat e Bitonijës janë të veçanta në raport me dasmat tjera. Andaj dhe këto në bëjmë të veçanta për retrospektivën dhe perspektivën që ne e gëzojmë në përgjësi.
Tani se sa e gëzojmë suksesin ton, unë mendoj që ne jemi shumë kënaq. Për te asaj çështjes materiale që neve përfitojmë asa përfitojmë, por kjo nuk është diçka parsore dhe shumë thelpsore e rëndësishme në procesin që ne kemi kaluar, por rëndësishme është se Bitonia sot është pjesë identitare e kulturës qytetit. Do thotë, qyteti ynë ka një grup, ka një band që identifikon të ri me këngët tona që ne kemi lansuar ndër vite. Dhe kjo është ajo knatësia që neve na i sjell çdo ditë, çdo orë, çdo minutë në takime me njerëz, në shkrimet në rrjetet sociale, në YouTube e të tjerë. Do thotë kjo është ajo veçanta që ne e shijojmë në çdo moment. Mund të na tregoni se cilët kanë qenë hapat e parë në muzikë dhe si është pritur nga tregu, po është edhe nga audienca juaj? Atëherë, si çdo i ri, si çdo këngëtar që ka peripecitë e veta, edhe neve në startupin tonë që kemi filluar si ensemble vokal e instrumental, natyrisht që kemi pasur problemet tona, kryesisht kanë qenë ato financiare. Dhe për të treguar atë edhe për të rinj, ose ne jemi të rinj, po për ata që fillojnë karrierën, është se të tregojmë se jo gjithçka bëhet me para, jo gjithçka bëhet me çështje materiale. Është shumë e rëndësishme kjo në thelb të kuptohet. Për shkak se në kontaktet që kemi me muzicianë të rinj, është interesant në të arditë se jo çdo herë dalin grupe në këtë shtet. Përderisa çdo vit shkolla muzikës, 40 nxënës maturanta i inauguron vllatën kandidat potencial që të vazhdojë rrugtime. Mirë po, rrallë herë dalin grupe të organizuara si që jemi ne. Dhe inkurajoj edhe ja për te kësaj interviste dhe në këte interviste që të rinë thjesht të kemë pasion, të kemë të ndra, pas taj gjërat të tjera natyresht që do vinë, ka dalë dalë me. A keni bashkëpunuar do një herë me të një grup muzikor, apo me të një këngëtar solist? Apo me të një të bashkëpunani në të ardhme? Pa tjetër, neve kemë bashkëpunime të hërpasheshme me këngëtar të ndryshëm. Do të përmendje një këngëtar që thëjë u gjitha rekordet e klikime në një tu, kemi pasur në vitin 2012, që u të një këngë nga maturante, e cila ndëgjohet edhe sot pra është këmë, cila i reziston kohës, zakonisht të tematikat të cilat janë të përsëritshme. Ato janë çdo vit për shembull që reaktualizohet si këngë dhe shohin në bazë të klikimeve në YouTube që ajo vazhdimisht ndëgjohet dhe merr. Sigurisht. Merr ndëgjim. Ajo është një këngëtar që ka qenë Ernim Ibrahimi, që jeton në Gjermani, një këngëtar fenomenal. Dhe e falenderoj publikisht që kemi bashkëpunuar në ato vite. Natyrisht edhe me këngëtarët tonë Gjilanas kemi pasur potpuri të ndryshme me këngëtarët ndryshme. Grupet të cilat na kanë ndihmuar shumë do vit janë të gjitha grupet e tradicionale në qytetin Gjilan, se që janë ekipet e vjetra, pra që kanë qenë grupi Dasmore, po, grupi Flute, vetëm fjallë tradicionale i përfshin gjitha atyre që janë më të vjetra dhe para neve, formacione si që kanë qenë Lyra, Band e tjere tjere, janë që gjithmonë kemi gjetur për krahin të qoftë në aspektin teknik që na kanë ndihmuar, qoftë në aspektin repertorit e të tjera të tjera. Kështu që kemi shfrytzuar rrugtimet e tyre ndër vite që i kanë pasur për që ne ta kemi më të lehtë. Normal, ata ja kanë trasuar rrugën praktikisht. Patjetër. E shikoni karrierën si një mundësi për të qenë më i lumtur, apo ndo një herë dhe karriera të bënd të ndihesh pak i betmuar? Tani, se të përmë është një komplekse për të shpjegua me fjallë të pakta, por natyrisht që një arritje në karrierë ka privilegjet e veta, në shumë pipani, në shumë cepe, në shumë stole të jetës, varsisht se ka dëshirojmë të ashojmë, por një kësisht është një përgjithsi e madhe, në përdiqëmërinë që ti ke. Nuk është sikur kur je komplet një personalitet që nuk një askush, dhe nuk është sikur kur je një personalitet që të njefë e gjithë lagja, të njefë qyteti e tjere tjere. Dhe thotë, përdiqëmëria është më komplekse. Tani, varë se qka perceptojmë se që shkëm të rria, në përgjithjen të i konkrete.
Lumëturia nuk është e përhershme, është momentale. Prandaj, karriera na sjell të mira material. Gjë që ne mund të shijojmë shumë çka në jetë, por dhe mund të kemi çaste të lumtura. Por pastaj valla se si e zbërthejmë këto të mira që neve na ofron karriera në shërbim të tjerëve dhe që këto çaste të lumtura të rriten edhe më. Një filozof thotë se lumturia nuk arriti askush, në post çasteve të lumtura. Vërëm, këtë janë rëpeni sekretet të uaja? Sekretet mi janë, do shtasë. Vetë fjalla sekretet të regohen po, që nuk të regohet. Sa do që ndoshta mund me dikët të bashkëbisedosh, me një mikë, me një shokë, me bashkëshortën, me nënën, me mikën, ndoshta ato sekretet që janë puro sekretet që ti konsideron që sekretet, ndoshta nuk i fletë maske. Pra ndaj dhe humi statusin të qenë. Mund të keni një person që ka ndikim të kjo, që mund t'ju bindë për diçka. Po, planet e mija, perspektivet e mija, si në biznes, si në pikpamje të shkollës, si në pikpamje të karrierës, të jetës, natyrisht kam bashkëshortin tim, që ndaj gati si gjithë qka në te, në këto pikpamje, por, jo gjithëherë planet e karrierës mund ti diskutojmë ndoshta me personin më të afërt të zemrës. Të tregon. Për shkak se shpeshherë ndoshta ti nuk je i sigurt në shumë plane të jetës dhe ndoshta dëshiron të arrish atje. Dhe shpeshherë ke nevojë që aty personi kurdo që i rrethesh të pritesh një përkrahje. Dhe ndoshta jo gjithmonë arsyeshmëria është në anën tënde. Dhe në këtë aspekt sekretet ato që mendoj që mbeten sekrete ndoshta mbeten vetëm për vete. Burim si e organizoni një dit, një javë, një muaj, një vit, dhe më thënë përveç këngës. Ju të rikua që keni edhe angazhimet të tjera, pa. Por si e bë një organizime? Tani, një dit e imi është shumë interesant. Ndështë apo ta marrë drini një dit me një kamera në kogë, të shokë se si të organizojë një ditë timën, ndoshta do të duhet për dikujt e pamundur. Tani, të shpjegoj pak se është kjo shumë interesant. Një ditë ime e zakonshme, marim ditën e hënë. Tani, kam investuar master në Tiranë, master për 4. Dhe në Tiranë shkoj 2 herë, faleminderit. Zgjohem në 4 të mëngjesit, sepse atë ditë kam pushim në restorane. Zgjohem në 4 të mëngjesit, shfrytëzoj autobusin dhe shkoj në Tiranë. Por tani për çka shfrytëzoj autobusin? Shfrytëzoj për shkak se e shfrytëzoj për pushim. Për pushim. Dhe në orën 9 mëngjes jam në Tiranë, në orën 10 filloj ligjërata. Dhe në orën 3 pas ditës, në orën 4 kthehem këndej. Pras kapitru i lodhëm kthehem pranë bashkëshortes, pranë fëmijëve. Dita e marë që në mëngjes të vi me zyrën time dhe detyrat e bordit që i ka planeti, për çdo ditë ndajmë detyrat e javës. Në mesdit, natyrisht ke marrë djalin në shkollë, djalin e dy, pasi është në klasën e parë, dhe darkojmë së bashku. Dhe më keni angazhime, edhe pse e ki ditë pushimi, po... Darkojmë së bashku e gjithë familje i me ngusht në banesën, ku jetoj me tre familje dhe bashkërta. Dita e mërkurë, jam prapë në planet, dhe në orën 16 dhe në orën 18, gjithë të mërkurë dhe të shtu, kemi ushtrime me grupë muzikor Bitonia. Në mbarimin e provave, shkojnë në shtëpi. Ditën, vikendin, të prajmë dhe të shtuve të djelen. Pas i këthejem prajmë nga Tirana, performoj muzikë live në Resor Planet. Nga ora 18 dhe në orën 21 për shak masave aktuale. Në orën 21, mbaroj punë këtu, dhe shkoj në shtëpi. Dhe thot, një laramania aktivitetesh, ushtrime pa dyshim me grupin Bitonia, që dënë pa tjetër për shak të uve të kondicionit e tjerë, një angazhim administrativ i përditshëm në Resor Planet, studimet e mija dhe përgatitja për një biznes time të ri në perspektivën afatmesme e cila pretendoj të hap një biznes time. Qëfar është ajo? Nuk është ndoj sekret, po
zdo doja sa diskutoj në këte interviste sa. Burima, jemi të punu të qka, të është të një këng të re, edhe pse në ardhën të isat e këmbitit, keni lansuar ndo një këng? Neve, si pikërish, pas festave të këmbitit, në muaj një anar, kretor, më falj, atëherë, pas e që Armendi, pra kolegu jenë, jetë në Bruxelles, solisti i dytë i grupë muzikor kujtonja, gjithmonë i kamë solisti i dytë, ndonë se jemi të baba. Armendi jetë në Bruxelles, në Belgjik, dhe neve kemi pasur pa mundur të organizohemi për shak masave aktuale, të organizohemi në gjërimet e fundvitit. Ndonë se nuk kemi marrë gjithmonë pjesë në këto, por gjithmonë kemi realizuar projekte personale të veçanta, të cilat i kemi realizuar në fundvit. Dhe këtë vit, për shkak të rrethana pandemike, na mungon kjo, por në muajin e nëntë planifikojmë një projekt që do ta lansojmë së bashku me grupin muzikor Vitor. Si e kaloni një ditë për të muzikës? Ju treguat që keni angazhime edhe kongresort, por mund të na tregoni. Tani një ditë për te aktivitete, do të thoja, për te aktivitete, natyrisht i kthehem leximit. Si një diçka shumë e nevojshme për nevojat e mija dhe që të gjëmëri. Naturisht, për çdo natë në mbrëmje, gjej një kohë që fletoj dhe lexoj libra të mija të përpërime. Aktualisht, lexoj Nikola Sparks, një libër roman, Mesazh në shishe. Interesant, sigurisht në deti, që vajtur. Fiks, edhe është një rolë në pikërish në këtë punë që bëndi ju, një hëllumëtim një gazetare, cila hëllumëtan e gjenë atë shishën, mesajën e shishën, dhe mundohet të gjenë autorin. Autorin e ati mesajën. Mesajën. Si ishte kjo vjetë për ju? Përshkak pandemis, kishin disa masa, kishte organizimet a i gjëvedarës? Një vjetë më ngarkuar se kur ati, përshkak se pronotimet që kishin dasma në 2020, ato ishin të gjitha të anulluar. Dhe të shtyra për vitin 2021. Dhe natyresh neve ishte një sezon më ngarkuar se çdo herë tjetër, për shkak që ato u shtyheshin dhe duhej të bëheshin kombinacione për t'ju bërë zgjidhje njerëzve të cilët i kishin marrë, për shkak se jo me automatizëm ju takon të data që e kishin, për shkak se neve zakonisht një vit, dy përpara nazojnë, na përvetojnë për dasmat e tyre që neve t'jemi në fanë. Do t'i organizojnë në mërë. Vërëm si ndjeni, kur jemi në për lokale, kur më dëgjoni muzikën tuaj, këngë tuaj, në televizion, që fanë gjësie t'ja? Ajo qka është e veçantë e karierës, është që po pja gjëmonë për grupë muzikon për tonje, është se këngë tonë e në kërësish këngë dasmash. Dhe një grupë muzikon këngë dasmash nuk mund të pasqyroj dhe të përcjell emocion atë që e pasqyron në një dasmë. Dhe kjo është problemi më i madh, për shembull ne kur dalim në televizion, kemi qenë në Oksigjen vitin e kaluar, dhe ti duhet ta prezantosh një program që nuk je vetveti. Do të thotë një program që duhet të përshtatesh skemës programore që paraqet televizioni. Dhe ndërsa ne jemi të specializuar për dasmë, kjo është sikur të thuash dikujt në një intervistë, një bokseri duke marrë në tërvis, që e me tregu vetën, është e pa mundër të përqoj atë emocion për atë punën që a i bërë. Dhe këngë tona e në kryesisht këngë dasmash, por në gjatë karierës time, tash për posë muzikës me bitonien që këngë bërë, unë kam edhe një karierë si aneks në kuadrë të bitonien, që performoj muzikë në piano, muzikën e lejë, dhe ajo ndëgjohë gatë si gjithëtëmë për lokale që në restorante dhe që kemi jo vetëm në Gjiganë, në Kosovë, për dhe më gjerë. Natyrisht është një ndjenje veçantë dhe knatësi, por një kësër gjithëmonë është ajo përshpëritja në vetëvejtën se një këndë të bëjë ndryshin të realizojë ndryshin jo që kam bërë. Për shkak se ti realizonë, për shamu në kam albumë në piano të vitit 2007, ajo ndëgjohë të dhësat. Ndërsa avancimi jemi profesional nga 2007 dhe 2021. Ka shkuar shumë lartë. Ka shkuar shumë lartë dhe ato ende në bizotrojnë pra në dëgjohën në për lokale dhe rësorët të mërshë. Është sinqerisht, është një gjë e mirë, por
na obligon që neve të mirë me projektin e vazhdimësi. Ma keni diçka të rëndësishme që do të tani të ndani me ne, po ashtu edhe me publikën tuaj? Sinqerisht, faleminderit për të ali pyetja. Të pyetje të sinqerta dhe interesante që më bën me këtë kohë që po mbyllëm këtë vit. Çka do doja të ndaja me publikën, do doja që të zotohen para tyre që neve nuk do të ndalemi me këmë dhe me të gjitha këto projekte që neve i kemi nisë. Modeli i krijimi grupin muzikor Bitonia mu më ka dhënë në jetë që të vazhdojmë me tutje, me biznes edhe me gjërat të tjera. Do thotë është një besim që më ka dhënë në jetë që nga zgjë mund të bëjmë shumë që. Keni, nëse keni edhe një mesazh për fund? Atëherë, mesazhi im kryesisht do të ishte për artistë të rinj. Tani, të mirë është muzikë dhe kulturë në përgjësi, është për te asaj që ti të fitosh. Neve jetojmë në një kohë, në një shekull, në një epokë, dhe një ditë do të thonë se filani, filamentari jetojnë në këtë kohë, të merë është muzikë është përgjësi. Sepse vekra tona do mbesin gjatë. Andaj nuk është thjesht një konsum i momentit, por është një përgjësi për kulturën ku neve jetoj, bashkëveproj, dhe natyrisht duhet jemi të kujdesshëm në atë që e krijojmë, identitetin tonë, për shkak se dikush me punën tonë një ditë do të bëjë karrierë, më shtanë shërbim të të vjetë. Urim, ne ju falenderojmë, kjo ishte intervista jonë. Ju falenderojmë që pranuat ftesën dhe zhvilluam këtë intervistë, ne që sesi urojmë shumë suksese. Knaqësia ishte. Faleminderit. Miq të dashur, kjo ishte intervista jonë, shihemi në emisionet e radhës.